Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë një interviste deklaroi se Serbia duhet të qëndrojë në anën e perëndimit kundër Rusisë në mënyrë që t'i japë Kosovës sigurinë se ajo është e përkushtuar për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa nga Bashkësia e Organizuar Ndërkombëtare kërkoi të ndryshojë qasjen e tyre. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë qenë shumë të butë ndaj Serbisë, vlersoi tutje kreu ekzekutivit kosovar, ndërsa shtoi se duhet t'i saktojë një afat kohor shtetit serb për miratimin e sanksioneve ndaj Rusisë në mënyrë që t'i jap Kosovës sigurinë dhe se ajo vërtet është e përkushtuar për normalizimin e marrëdhënieve dhe integrimin evropian. Washingtoni dhe Brukseli duhet të ndryshojnë qasjen e tyre dhe t'i japin një afat kohor Serbisë për të vendosur sanksionet ndaj Rusisë dhe për të hequr dorë nga përpjekjet për të ulur në 3 ose 4 karrige, deklaroi ndër të tjera kryeministri Kurti në një intervistë të martën, duke cilësuar vendosjen e sanksioneve sinjal se Serbia në thelb dëshiron paqe. Sapo Serbia të vendosë sanksionet ndaj Rusisë, atëherë do të ishte një moment kur ata do të tregonin se duan të integrohen në BE dhe Serbia pa Rusinë nuk mund të kërcënoj sigurinë e kontinentit, atëherë mund të besoja se ata në thelb duan paqe dhe SBA-ja dhe BE-ja nuk të përpiqeshin ta qetësonin, theksoi shefi i qeverisë së Kosovës në këtë intervistë. Ai pranoi se nganjëherë ka dallime me aleatët euroamerikan, posaçërisht kur bëhet fjalë për strategjitë, operimet dhe taktikat në terren, dhe kur bëhet fjalë për raportet me Serbinë, por jo mbi vlerat dhe parimet, gjithashtu sipas tij, çasja e butë e perëndimit ishte pasojë shpresave të larta se Serbia shpejt do të hidhet në kampin demokratik perëndimor.